Përshëndetje, ku jemi këtu me parashikimin e datës 1 prill 2026. Me sa duket një nga ndikimet më të mira të mundshme, sepse e fillojmë muaj me një kënd shumë të rëndësishëm që bën dashi dhe jo vetëm kaq, por këndi që bën në ndikimet shenjat e zjarrit, siç është dashi, shqiptari dhe luanët, kanë një mundësi shumë të mirë në lidhje me çështjet e financave. Fillimi i muajit, që është një muaj i mbar, data 1 shquhet shumë për çështjet dhe ndryshimet të mëdha që vijnë drejt çështjeve të punës, të karrierës dhe jo vetëm. Është një nga mundësitë dhe kohën e duhur për të zgjidhur çështjet problematike. Por para se të fillojmë parashikimin e kësaj dite kaq të rëndësishme, unë ju rikujtoj edhe një herë për të gjithë juve të rishikues të nderuar, kudo ndodheni në Shqipëri apo në diasporë dhe jeni në kërkim të parashikimit të detyruar, atëherë duke klikuar në www.astrologo.al, faqja roz, shkoni atje. Atje ndodhet sekretaria për t'ju ndihmuar për gjithçka juve dëshironi, doni në lidhje me parashikimet, në lidhje me vendimet që mund të merrni dhe kohën e duhur që juve do të dëshironi të dini mbi gjërat e rëndësishme. Duke zgjidhur një nga paketat që Astrologo.al ofron dhe më pas duke pasur parasysh dhe shikoni dhe vetë që ka të bëjnë pastaj me parashikimet personale, individuale dhe gjërat e tjera. Duke bler paketën, shkoni tek sekretaria dhe atje pastaj direkt nga sekretaria juve mund të dërgoni mesazhin nëpërmjet emailit dhe më pas flasim bashkë nëpërmjet Viberit, WhatsAppit apo Skypit. Për ju që doni që në kohën që ne jemi drejt për drejt me juve, doni që të dëgjoni apo të dërgoni një mesazh, jeni gati pastaj për të folur bashkë dhe për të dërguar, është pikërisht ky butoni këtu, e shikoni dhe pas jeni gati për të dërguar mesazhet dhe për të marrë drejt përgjigjen çdo të mërkurë në orën 20:00. Tani, pa humbur kohë, fillojmë me shenjat me radhë, fillojmë me shenjën e parë që është shenja e dashit. Për ju shenjës e dashit duket se pikërisht kjo ditë, meqenëse se shihet ditë e gënjeshtërve, por parashikimi është i vërtet që të kuptojmë në lidhje me disa bestytni të vjetra që data 1 prill që shihet për gjëra të tilla. Duket se muaji fillon me diellin e dash dhe hënën në peshore, që kështu që dita e parë një kontrast mjaft i mirë, sepse bëhet fjalë midis duhet të lëviz dhe duhet të marrin parasysh ndryshimet dhe ndikimet që kanë bënë në lidhje me mundësitë dhe kohën e duhur mbi takimet dhe çështjet e rëndësishme. Në lidhje me një takim ose bisedim që mund të bëni, sepse ka të bëjë shumë emocionet, ekuilibri, Mërkuri në peshk ende na jep mendime dhe ndrimin e tij, sepse duke pasur parasysh ndikimi i anës ekonomike financiare në lidhje me çështjet më të mëdha që mund të kemi gjatë kësaj dite, është mjaft e rëndësishme për ju së dashit dhe në fushën e dashurisë duket se ka të bëjnë me çështjet që lidhen me Bricapin, lidhen dhe me Luanin të Dhjediqit të tretë. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e demit. Por ju të shenjës e demit duket se ka të bëjnë shumë kjo ditë, një ditë të mbar, muaj të mbar, ju uroj miqtë e mi të shenjës së demit, duket se ka të bëjnë mjaft me çështjet ekonomike financiare, me çështjet që kanë të bëjnë me anën e biznesit, por jo vetëm, sepse Afërdita në shenjën tuaj tregon brenda jush nevojën, stabilitetin, sigurinë dhe vlerën tuaj. Është shumë e përshtatshme në marrëdhënie për zgjidhje financiare, diskutime dhe jo vetëm. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me Bricap dhe me Vytjiresh, duket se është një moment mjaft pozitiv dhe tepër ideal në anën tuaj. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e binjakëve. Binjakë të dashur, duket se keni mundësinë, keni kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në fusha të ndryshme ekonomike financiare, në fusha të ndryshme të çështjeve madhore ekonomike dhe jo vetëm. Është periudha, është koha, është momenti, është ajo çka neve kemi, duam të realizojmë në një farë mënyre dhe kjo është një moment mjaft i mirë dhe tepër stabilizues, nuk e diskutoj, dhe koha që ka të bëjnë me disa ndryshime dhe me disa vendime të rëndësishme që mund të merrni, është një moment mjaft i mirë për ju të shenjës së binjakëve, sepse lidhet shumë me ekonominë dhe stabilizimin. Unë ju uroj mbarësi, një muaj sa më të mbarë dhe të lumtur në çdo aspekt të jetës suaj. Në lidhje me dashurinë, duket se ka të bëjnë me peshorët e Dhjediqit të parë dhe me ujorët e Dhjediqit të tretë. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e Gafores.
Gafore dashura, me qenë se keni pasur disa çështje problematike, keni pasur disa gjëra që nuk janë zgjidhur ashtu siç duhet për një arsye apo tjetrën, por mos harrojmë se kemi një ndikim shumë të mirë, ndikim shumë pozitiv në lidhje me anën ekonomike financiare, në lidhje me biznesin, në lidhje me karrierën tuaj. Lidhje me karrierën është ajo çka jeni, ajo çka keni, ajo çka juve ju ofron dhe ndikon në fusha të ndryshme të jetës suaj, por gjithashtu ka diçka shumë të madhe në lidhje me ekonominë dhe stabilizimin e saj. Në çështje shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë me peshorët të 10 ditë parë dhe me ujorët të 10 ditë tretë, duke se gjërat kanë një farë ndikimi, kanë një farë mundësie të ardhë në ekonomi. Dashuria duket se me ujor dhe me peshore duket të mbara. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë luani. Përsa përket luanëve, me qenë se luanët duket se në këtë ditë të fillim muaj të mbar, ju urojmë dhe ka për qenë i mbar për shumë arsye, sepse ju e nisni gjërat jo vetëm në lidhje me ekonominë dhe punën, por ka të bëjnë me çështjet praktike, mundësie, rëndësie në shumë gjëra dhe duket se ka të bëjnë me një ndikim shumë të mirë dhe tepër pozitiv mbi ndryshimet dhe vendimet që ju merrni. Në çështjet shpirtërore, lidhjet që kanë të bëjnë për luanët, duket se me akrep dhe me shigjetar të 10 ditë parë ka diçka shumë të rëndësishme dhe tepër pozitive mbi zgjidhje të çështjeve madhore, mbi zgjidhje të gjërave që mund keni në ekonomi, në stabilizime dhe në mundësi të arta që mund të vinë. Në çështjet që lidhen me udhëtimet është kohë shumë e përshtatshme, pse jo, mund bëni diçka, një udhëtim ose një bisedë shumë të rëndësishme ku është momenti juaj dhe koha. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dash dhe me shigjetar, ka diçka shumë të madhe në anën e punës dhe të dashurisë me luan të 10 ditë parë. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë virgjëresha. Përsa i përket shenjës së virgjëreshës, meqenëse virgjëresha të duket se tani në këtë periudhë kanë pasur disa keq kuptime, por këto keq kuptimet janë kalimtare, do ta thosha unë, jo diçka shqetësuese, jo diçka për të në lidhje me vendimet që merrni, sepse vendimet janë në anën tuaj janë pozitive, ka favorizimin edhe mundësi të arta që vinë në anën tuaj, por gjithashtu është dhe një ndikim shumë i mirë dhe tepër pozitiv në anën e biznesit dhe të karrierës suaj. Në lidhje me karrierën është një moment që vërtet ndikohet, vërtet keni mundësinë, sepse gjithmonë virgjëreshat janë në anën tuaj më të mirë të mundshme, sidomos çështjeve të punës dhe gjërave të tjera që do të keni në anën e çështjeve ekonomike financiare në lidhje me një çështje, një takim mund ta themi, një takim mjaft të rëndësishëm dhe jo vetëm në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të 10 ditë parë, me shigjetarët e 10 ditë të tretë, është diçka shumë pozitive nëse neve kërkohet pak diplomaci, do ta thosha në fakt, në një farë mënyre, por juve dini shumë mirë se si ti stabilizoni gjërat dhe të arrini qëllimin tuaj. Ana shpirtërore, një problem vogël që keni pasur juve në dashuri ose jeni larguar nga njëri tjetri ka qenë me gaforet edhe dishit parë. Shkojmë tek shenja e radhës, si do thotë peshorja. Përsa përket peshoreve, meqenëse peshorët duket se këtë periudhë e kanë të tyren, edhe pse me vështirësi, edhe pse keni pasur një farë mënyre lidhje me punën, lidhje me ekonominë, lidhje me ndryshimet të mëdha që vinë drejt jush, por unë do t'ju thosha që kjo periudhë është e juaja, edhe pse keni pasur dhe ndjeni pak a shumë të ndikuar në lidhje me një takim pune, do ta thosha unë, por kjo është momenti më i mirë i mundshëm mbi stabilizimet dhe ndryshimet e mëdha që keni dhe është dhe momenti juaj, sepse peshorët gjithmonë dinë se çfarë bëjnë, por edhe pse kanë pasur disa problematika të vogla tani e tutje, por do t'i zgjidhin, nuk ka problem kjo në anën tuaj sepse e filloni muajin me pluse dhe jo minuse, sidomos 10 ditë të 30 ditë kanë ndikime, po i tretë është shumë i favorizuar në lidhje me punën, një punë të re ose diçka që pret. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me gafore dhe me ujor, është perfektja. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë shenja e akrepit. Akrepët duket se tani e tutje, sado që problematike është dhe ka qenë koha, por vjen një moment tani, është një moment mjaft i mirë, sepse në pikët kryesore duket se është menaxhimi dhe lidhje me anën e biznesit, sepse ka të bëjnë lidhje me biznesin domos, vendime impulsive, ka të bëjnë edhe çështje financiare,
por jo vetëm se ka të pasur diçka, por kjo është diçka shumë pozitive, sepse akrepi nga njëra anë mundohet shumë të zgjidhë problemet e brendshme, pastaj ka një çështje pune ekonomike që nuk është zgjidhur akoma, por vjen një moment tani që është drejt zgjidhjes, drejt përfundimit të çështjeve madhore dhe periudha ku ndodhin fenomene. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dashjet e ditëshit parë, me gaforet e ditëshit të tretë, është perfektja. Vijojmë tek shenja e radhës, që do thotë shigjetari. Për sa përket shigjetarëve, shigjetarët duket se këtë periudhë kanë të tyren, edhe pse me mundësi që kanë pasur, problematika që keni pasur në një farë mënyre para disa kohëve, unë ju uroj një muaj sa më të mbar, shigjetarët e dashur, dhe ka për qenë e mbar, sepse kjo periudhë është një periudhë që duket se ka të bëjnë me ekonominë, ka të bëjnë dhe me disa ndryshimet e tjera, që ky moment është më i mirë i mundshëm për juve, dhe disa gjëra të tjera që do të keni dhe mundësinë për të zgjidhur problematika, për zgjidhur gjëra që nuk e keni zgjidhur më përpara për arsye të punës suaj, por tani për tani është një moment mjaft i mbar në lidhje me anën ekonomike, në lidhje me gjëra që do të keni në fushën e karrierës, por me karrierën juve keni qenë dhe jeni në anën tuaj më të mirë, edhe pse keni pasur probleme, edhe pse keni pasur çështje problematike të pazgjidhura, por vjen një moment tani që është koha juaj, është periudha juaj më e mirë dhe më pozitive e që ndonjëherë, sepse do të zgjidhni gjërat të pazgjidhshme në çdo aspekt. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë bënë me dëm të 10 ditësh të parë, me ujor të 10 ditësh të tretë, mbajini mend këtë, është një mundësi mjaft e mirë dhe tepër pozitive në zgjidhje të problematikave të ndryshme që do të keni, por gjithashtu ka një ndikim mjaft të mirë tani e tutje, ku gjërat do jenë mjaft pozitive dhe tepër ideale në favorin tuaj. Një dashuri e munguar është me virgjëresht edhe ditëshit parë. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë britsjapi. Për sa përket britsjapëve, britsjapët duket se kanë një mundësi mjaft të mirë, kanë një mundësi që vërtet zgjidhin problematika të ndryshme, vërtet kanë pasur probleme në fushën e karrierës së tyre, por vjen dhe një moment mjaft i mirë dhe mjaft pozitiv, sepse koha ka treguar që ju jeni me shumë fat në këtë aspekt dhe është një moment mjaft i mirë tani për të zgjidhur çështje problematike në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të 10 ditësh të parë, me gafore të 10 ditësh të tretë, që është diçka shumë pozitive dhe ideale në vazhdimsi, është një moment mjaft i mirë sepse gjithmonë juve të shenjës së britsjapëve e keni mundësinë dhe kohën e duhur për të bërë zgjedhjen e duhur në anën tuaj. Kurse bashkim familjar, mundësitë të arta, kohën e duhur, momentin e duhur është i juaj, sepse duket pikërisht ky fillim muaj është më i mbar dhe më i mirë në vazhdimsi. Në çështjet e dashurisë duket se ka të bëjë me binjak të 10 ditësh të parë dhe me peshk të 10 ditësh të tretë. Shkojmë tek shenja e radhës, që do thotë ujori. Për sa përket ujorëve, meqense ujorët në këtë periudhë, kjo është një periudhë mjaft e mirë, është një periudhë që rrezaton, rregullon, është rregullatori numër 1 për sa përket punës dhe për sa përket çështjeve ekonomike financiare, ndryshime dhe vendime të rëndësishme që mund të keni në anën tuaj të punës suaj dhe të gjërave të mëdha që do të keni tani tutje. Mbi çështjet ekonomike financiare, mbi vendime që do të merrni dhe periudhën e duhur ekonomike, është dhe mundësia e ardhmë në lidhje me disa takime, disa bisedime që do t'i bëni tani tutje, sepse ujorët duket se janë shumë të zgjuar për atë çka bëjnë, shumë pozitiv në atë çka kanë, dhe është momenti i tyre për të parë se çfarë do të bëjnë në ditët në vazhdim. Por pikërisht kjo ditë shihet shumë për ekonominë dhe stabilizimin e saj. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me dëm të 10 ditësh të parë, me virgjëresht të 10 ditësh të tretë, që është perfektja, por një kujdes të veçantë do të bëni me akrep të 10 ditësh të tretë, ku është koha juaj më e mirë e mundshme. Vijojmë tek shenja e radhës, që do të thotë peshqit. Për sa përket peshqive, peshqit të duket se kjo periudhë ka mjaft për të thënë në lidhje me ekonominë, në lidhje me vazhdimsinë, duket se ka një kuptim mjaft pozitiv, ka një kuptim që vërtet gjërat zgjidhen në mënyrën më të mirë të mundshme, sepse kjo periudhë është mjaft pozitive, është mjaft ndikuese në anën ekonomike financiare, në lidhje me një
takim puna ose një bisedë që do bëni juve tani tutje është biseda më pozitive që ndonjëherë, sepse ky fillim muaj është fillimi mbar i gjërave që kërkoni. Në çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me akrepët dhe diçka dhe gafore, duket se ka diçka shumë të madhe në jetën tuaj. Në çështjet që lidhen me bashkimin familjar ose një problem të vogël që keni pasur dikur, është me virgjëresh të 10 ditësh të tretë. Këto ishin pak a shumë për sa përket pikërisht kësaj dite kaq të rëndësishme të datës 1 prill 2026. Unë juroj një vit të mbar, muaj të mbar, ditë të mbar, orë të mbara, nga gjitha të mbara që do të keni pikërisht në këtë muaj prill, në këtë muaj ndikues të vitit, ndikues të gjërave, sepse tani fillon viti me gjëra të mëdha. Do ta shikoni edhe vetë sepse tani janë gjërat më të forta në ekonomi, në stabilizime, në ndryshime që do të keni. Por, para se të ndajmë bashkë, nuk e të edhe njëherë, për ju që interesoni për parashikimet e dajuara në çdo aspekt të jetës suaj, kemi pikërisht këtë faqen roz që shikoni atje dhe aty mund të shikoni, të gjeni gjithçka keni dhe doni në anën tuaj, duke zgjedhur paketën tuaj numër përkatës të blerjes, jeni gati pastaj për gjithçka juve ju intereson në astrologo.al. Duke zgjedhur paketën dhe numrin përkatës të blerjes, pastaj flasim bashkë në Viber, WhatsApp apo Skype duke dërguar emailin tek sekretaria. Për juve që doni që në kohën që ne jemi drejt përshëndetje me juve dhe juve doni të dërgoni mesazh, keni këtë butonin këtu. E klikoni dhe më pas dërgoni mesazhin dhe jeni gati për të folur bashkë, pastaj në privat nëse jeni dëshironi diçka më tepër dhe gjithçka mund të flasim. Nga unë Ropulla, muaj të mbar të begatësh aspekt. Gjithë mirat.